Bashkia Shkodër vjen punën për rikonstruksionin e disa akseve rrugore. Këtë radhë kryetaria e Bashkisë Shkodër Voltan Ademi inspektoi punimet që kanë nisur në një aks rrugor në fshatin Drish të njësisë Postrip, por edhe në fshatin mes të kësaj njësie. Kryebashkiaka u shpreh se këto investime janë të rëndësishme për banorët e asaj zone, ndërsa do të vijohet me të tjera investime në infrastrukturë në akset parashikuar në buxhetin e bashkisë. Rikonstruksioni në aksin Drish dhe mes, sipas kryebashkiakës, do të përmirësojë jetesën e banorëve atje që kanë patur të nevojshme këto investime. Në Postrip vazhdojmë investimet për rikonstruksionin e rrugëve që kanë qenë prioritet dhe të vendosura nga Këshilli i Bashkisë i Shkodrës për të financuar. Kështu kemi vijuar me investimin e ri për sistemimin dhe asfaltimin e një ndër rrugëve me densitet më të madh, jo vetëm për kalueshmërinë, por sidomos për shërbimin ndaj popullsisë që në këtë zonë ka një densi shumë të madhe. Nga qendra e mesit drejt kullajve kemi nisur rikonstruksionin për zgjerimin dhe veprat mbrojtëse të një rruge transishme të njësisë administrative Postrip, pas asaj që pak orë më përpara ishim në rrugën e Drishtit duke investuar kështu përsëri me fondet e Bashkisë Shkodër, një ndër rrugët prioritare për turizmin, por edhe të kërkuar nga Bashkia Shkodër. Tashmë pritet për të parë se çfarë do të ndodhë në vazhdimësi me investimet e Bashkisë Shkodër, duke qenë se për momentin dega e thesarit ka bllokuar lëvrimin e fondeve për bashkinë, gjë për cilën pati edhe disa reagime të ndryshme.